Tu veux faire la pille. Ça gagne mal au ventre. Oh, le mal bob, j'ai quand ça dit. Tu veux pas t'amener. Tu veux pas t'amener. Oh, tu veux. Si, je me le bourre. C'est mien, tu sais, tu Jo kësi e? Si si e bëshik, a e mirë. Jo, nuk se aja me pasjami. Që nuk se për hajt. Hajt pas, vallahi, për mje të hati që se pas këtë thirë në dorësëm. Vallahi, u bo që shu bohe, si shpete ku marë pa dorësëm, më pasjami. Shka qiti punë aty kënej? Jo, shka ju qiti ju, në që sa dojla për shpije. Jo, na përshkujnë në nip, ka zonë nuk se përshkujnë me e bon për hajt që ja këta blit në nip. Napolitan, vëzë me shku bërë. Më shku me dorë thotë që a mi bërë. Shumë mirë pas një bërë. Qështë e pikunësit dole ti? Pi shpije. Që kje shpije, kuna është? E jam ja. E jona. Masallah e gëzusi. Njeri, afe, shet që kanë ri halë. Po ti hale jenë shkollë për inxilera, jenë shkollë hale. Po. A ke kryta që e hinë puna? Jo më hinë punë, po shkollën s'mujta me kry, po kry, ke kadal, njeri kom pas do punë. Jo martova, te sa marova shpinë. Edhe type 100 punë o bëtë jamet, po s'ka me a rrugën, qashtë mo dhe ki me maru që si apia. A jo, valla sa për rrugë, as bukë së në kishë në hongër. Po qështu tendere që si sane. S'ka ashtu? Me tendere, bëtë jamet. Anglatis më se së... Pa i qësh me taj anglatis burë, të maru asfalte, ura, që qëtë asfalt që i kom shtru që tu e... Qështu? Jo që tu s'paska asfalt. Për nëse, këtë ka më shtru kjo asfalt, se një herë mora qitë në unë, se e s'kisha vakt. A të veqë e këmë pregadit për asfalt. E gëzësh, u gëzësh në me veti. Falemi njerës. Mashallah. Valaj miratë mësirës të konë, po qëre, basë, kalëgjëm bre. Ha. Së pëm hinë hish në kryje. Që kje e api, nëse asfaltit përshë që nuk të konë. Bonë të kjo. Që kje e api, që shu bonë? A, këto e pa ta maru një ur, a përshë qatë urën qatje, bat jamet. Që këqyre? Këqyre një ure modhe që t'je me zingjirë kështu që është, që? Ta i lumi atje. Allohi. A të shesh ti se une jë? Jo, vlo, një zemë ka lonë si, se së përshëhën e. Allohi, shumë t'je pobre? A ma shumë mjegëllë zaherë. Aja, nuk është për punë mjegëllës. Po, unë nuk përshë. A si ju kanë lonë sytë? Po? Po, nuk është ura hetë, se të kishe po uren atje, s'kishin me mujnë me po që të shpi. Me shkathe të ndera, haram. Hadi plok. Haram. Hajt, gjithë në mirë. Zemot! Gjithë problemo, kam këtë të janë gjithë që shkathe. Haram.